Albania, Skenderbej, Gjergj Kastrioti. You will see. Perfect. For the cameras, guys, forward, fist up, fist up. Tua Shqipëri. Do e mësojnë gjithë meksikanët, nuk e disa miliona janë nëpër botë, se ça do të thon Shqipëria. One more face to face. Ju pres të gjithëve me datë 25 gusht. E bani edhe një herë face to face. Quick flags. Okay. Çuk më ofër veç mos të bëjmë vetë lëvizje. Mësore. Okay, guys. Okay, it's good. Thank you. Thank you. Let's see, okay. I take a ball and we do. She says, We in Albania, we grow up different, bro. Yeah. We grow up with the ball, you know, we in the streets. Me, I will do 10 only like this, but only with the knees, okay? Or 20. No, hey, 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 hey, Ola, put it in here, I'm a gentle kid top footballer. Count, count 10 only without. Bro, I was good in football, good. I was. Imagine you being like a center defensive. No, I just got like sent off every game. Yeah, you can't bring up all exactly. Oh my. Çfarë do lloj gjëje që më largonte nga boksi? Edhe kjo
kjo është nata ime në datë 25 që kam pritur dhe jam shumë I lumtur, kam fare emocion. Si është puna e sportit, kur e arrin diku, të gjithë të përprajnë. Dhe e sa t'ja dalësh, rrada e nga që të përprajnë. Unë kam pasur bëgja përprajnë, kohët e fundit, por kur e kam njësur, dhe e sa të përsh pak I njohë, është përprajnë shumë. Përsh I njohë, në në sukses, në normalisht, zë gjithë ndryshonë. I uroj suksese se që Europa në përjetët sociali I zakekës, nuk e njohë personalisht, por a pa për tjetë dhe kërënonë, si të izlejë unë dhe I në dhe në stërës të zërë. Ka përësisht dy fishe në ndeshjeve të mija, por më stakoni se unë vire nga sporte tjera, nuk jam, kam pasur në kickbox 110 ndeshje në kickbox. Kam pasur vetëm 3 humbje. Humbje I me fundit ka qenë, kur unë kam qenë 16 vjetë, zë ndeshje në vija përësisht para 12-13 vitësh dhe kam pasur në humbje. Si që shë a ishu në eksperiencë, Unë kam pasur një ndeshje në kickbox, kam pasur një ndeshje në kafat, edhe një në box. Por ajo nuk do ndryshoj, nuk ka ndryshim që ajo kam një ndeshje sot. Kam përdiven shumë në fkak në Tiranë. Kime 25 gusht dhe të para, se do të knaqe që ka të përmë dhe të vetë njësër, se në kime rëpatur shumë të sirime, po të kam njëri të dhe parë. Alternativet për një natë, në paga rushme, në jabërëndoj që si ka përnda apua, Edhe respekt për Ramirezin, që erdi, edhe për Ramirezin. I vili, edhe me të vili. Come on, hey. Yes, you got waste money, come on up. Ramiz, come on up. Straight out of India. Come on, wait. You need a flight. Let's go champ. Shifemi. Shifemi me datë 25 gusht. Hajde, sukses. Hajde!